Atëherë, si prokuroria posaçme, por qoftë edhe prokuroritë e zakonshme, veprojmë mbi bazën e kushtetutës, ligjit procedural penal dhe ligjit penal. Pra ata e kanë të qartë çfarë duhet të bëjnë. Ata e kanë të qartë si është organizimi dhe funksionimi i tyre, sepse kanë ligjin që ua ka dhënë këtë të drejtë në bazë të kushtetutës. Tani, problemi qëndron që çfarë kërkon ti nga këto? Do t'u japësh, që un po marr një shembull. Ne pranë, për shembull, institucionit të kryeministrit kemi është një departament, që është departamenti antikorrupsion. Pra, departamenti antikorrupsion ka qenë aty, ka qenë dhe me kryeministrin e parë kështu me radhë. Unë nuk e di, të paktën këto 5 vite, 6 vite që është krijuar ose pas reformës së drejtësi që është krijuar SPAK-u kështu me radhë, një herë të vetme nga ky departament të kenë shkuar në SPAK një dosje për X e Y tenderash apo për korrupsione, për kryetar bashkisht apo ministra kështu me radhë. Kështu që këta nuk mundet ta justifikojnë të gjithë këtë indiferencë që kam treguar ndaj luftës ndaj korrupsionit, me duke ngritur një komision. Fundi, çfarë do bëj ky komision? Se problemi është që këtu ndërtohen edhe komisione parlamentare. Mblidhen ata, diskutojnë, i marrin, i pyesin, çfarë ndodh me këto komisione parlamentare në fund? Asgjë nuk ndodh, sepse fundi është prokuroria ajo që do regjistrojë procedimin penal, është prokuroria ajo që do t'i marrë nën hetim, është prokuroria ajo do t'i marrë të pandehur, është ai do çojë akuzën në gjyq dhe kështu me radhë. Prandaj them që ky është një komision i cili do marrin pagën disa njerëz, do fryhet akoma më shumë buxhetin, ata taksat e shqiptarëve dhe kaq, asgjë tjetër s'ka mundësi. Avokat, çka ne duhet të lëmë clear, avokat kthumi se ka një seancë gjyqësore këtu, bëj vetëm një pyetje të fundit në 30 sekonda. Si e pret reagimin e qeverisë? Ta vlen ballë dije në këtë studio me kolegen Mirela Milori, ka thënë shoh pa vend përgjigjen e gjykatës, por të mos zgjatemi te kjo temp, pra i ka bërë ta kanë shkaluar. Do vazhdoj në të njëjtën frymë timin, do bëj sikur okay, është një institucion të pavarur që ne respektojmë, drejtësia që ne krijuam, po na kthen një përgjigje të pavarur, ne do e pranojmë përgjigjen e pavarur. Mund mos ta pëlqej përgjigja, por do të vazhdojmë në punën tonë për luftën kundër korrupsionit dhe Shqipërinë 2030. Timi nuk ndryshon asgjë. Do të vazhdojnë në të njëjtat linja. Ata do të vazhdojnë në lojën e tyre ose në planin e tyre për të cunguar drejtësinë. Të shpresojmë që institucionet e pavarura të vazhdojnë kënd një ditë ndrim raport me atë që do të jetë dhe produkti i komisionit, sepse timi të bindur për një gjë, timi ky komision do të ketë një produkt. Okay. Dhe ky produkt nuk do të jetë shumë i pëlqyeshëm. Okej. Okay. Rezal Kthubi, shumë faleminderit për kohën tënde të mbar. Do ketë një produkt sa Kthubi avokat, ju ndani një kundër mendim të kundërt me atë pra. Dhe sa nuk do të jetë shumë i bukur ose shumë i mirë. Zoti Xhafa është një burokrat shumë i mirë. Zoti Xhafa vjen nga burokracia. Ai një personalisht në kuptimin jo, nuk është okay. Skam jo personale, në kuptimin unë ruaj ato respektin si profesionist ai, por problemi që zoti Xhafa vjen nga një burokraci edhe nga regjimi i kaluar, edhe këtu ka krijuar atë burokracinë e vet në ato azin e tij brenda Partisë Socialiste. Dhe zoti Xhafa do krijojë aty patjetër një produkt. Po problemi që ndron që produkti që do prodhoi, që do prodhoi zoti Xhafa, a është në përputhje me ligjin dhe a do t'i merret parasysh nga organet e tjera lizbatuese siç janë SPAK-u, gjykatat e kështu me radhë. Prandaj them që varet çfarë produkti dhe ky produkt do i shitet këtij në treg apo jo, në tregun po flasim në figurë figurative, në tregun politik dhe sepse këtu problemi po bëhet për fushatën dhe ky komision është krijuar që ti hidhet për propagandë, për fushatën elektorale që thënë që ja po luftojmë korrupsionin e kështu me radhë, duke marrë parasysh ndërkombëtarët që është bërë korrupsioni tashmë në Shqipëri, është bërë një temë ditës edhe në qarqe ndërkombëtare, në gazetat e botës që po shkruajnë kështu me radhë, dhe kështu që komisioni është ai që mundonte që të ishte një valvë shkalkimi, që thoshin po luftojmë korrupsionin, kemi ngritur grup parlamentar, ashtu komision parlamentar e kështu me radhë. Kështu që nuk besoj që kjo të funksionojë sepse është më tepër propagandistike sesa një produkt i real për të luftuar korrupsionin. Lexojmë një përgjigje ekskluzive të prokurorisë përgjithshme për Euronews Albania, drejtuar pyetjes së kolegut Enis Ferati. Prokuroria nuk do të marrë pjesë me ekspert si pjesë në grupit të punës së komisionit, por ka njoftuar komisionin për caktimin e pikave të kontaktit të institucionit sipas fushave përkatëse të ekspertizës, të cilët do të bashkëpunojnë me komisionin në formimin e dhënies së opinioneve mbi produktet e punës së këtij të fundit në gjithë rastet që do t'ju kërkohet prej tij. Kjo është përgjigje ekskluzive e prokurorisë përgjithshme për Euronews Albania, dhën kolegut Eni Ferati, lidhur me refuzimin e prokurorisë përgjithshme për dërguar ekspert. Ndërkohë avokat, duhet të thotë diçka lidhur me këtë. Duhet të kuptojmë diçka. Prokuroria e përgjithshme është aktualisht është një institucion i cili nuk ka asnjë rol në këtë. Po. Do
duhet ta kuptojnë dhe qytetarët sepse mendojnë që prokurori i përgjithshëm këtu kanë atë mendimin që krijon ka mundësi rahetimi. Ka qenë dikur po. Prokurori i përgjithshëm sot ka vetëm në dorë të bëjë tenderat e letrave, të kancelerive të që i duhen e kështu, pra ka nuk ka asnjë rol vendimarrës, asnjë rol vetëm organizativ për sa i përket administratës. Asgjë tjetër nuk ka. Avokat, shumë faleminderit. Faleminderit. Kënaqësi gjithmonë të kemi në studio dhe të bisedojmë me ju, të uroj një fundjavë sa më të bukur. Faleminderit shumë.